Sa për Kosovën kemi dy qëndrime krejt të ndryshme. Por realiteti është një dhe krejt i pandryshushëm. Kosova e pavarur, e njohur deri tani nga 108 vende të ndryshme të botës dhe e mbështetur nga vendimi i Gjykatës Ndërkombëtare të Drejtësisë, është një realitet i pamohueshëm dhe i patjetërsueshëm rajonal dhe evropian. Ajo duhet respektuar dhe duhet bërë pjesë, ashtu siç po bëhet, e integrimit evropian, si dhe euroatlantik. Dhe si që kam theksuar në samitin e fundit NATO-s, dua ta përsëris edhe këtu, hapur dhe sinqerisht. Njohja e Kosovës nga vendet evropiane që ende nuk e njohin atë, është në radhë parë një çështje sigurie evropiane. Le të jemi të vërtetë deri në fund. Pavarësia e Kosovës e ka bërë Ballkanin më të qëndrueshëm, i ka dhënë më shumë qartësi perspektivës evropiane të rajonit dhe e ka kthyer në strategjik bashkëpunimin me shqiptarëve në tërësi dhe serbëve në veçanti. Çdo perceptim i ri i Serbisë ndaj këtij realiteti është më shumë se sa i mirë pritur prej nesh. Ne e çmojmë, e mbrojmë dhe e promovojmë dialogun Kosovë-Serbi si mishërimin kuptim plot të një epoke të re paqe dhe vetdije europiane në rajonin tonë. Ky dialog është një sukses evropian, i nxitur dhe mbështetur nga instrumentat ligjor dhe organizatat ndërkombëtare. Por ky dialog është në radhë parë vlerë e krijuar nga leadershipi i të dy shteteve. Dhe finalizimi me suksesin e tij do të jetë pas një dyshim, një prej atyre veprave me rëndësi historike në të mirën e popujve që vetëm politika ka fuqinë të krijojë. Unë besoj se është një shans për vendet tona që sot qeverisen nga një gjeneratë tjetër. Dhe duhet besoj se gjenerata e re që qeveris sot Serbinë do t'i shoh dhe t'i respektoj shqiptarët e Luginës Preshevës si një urë me rëndësi strategjike për lidhjen e fateve tona europiane. Gëzimi të gjithë drejtave parashikuara në konventa dhe normat europiane dhe ndërkombëtare për tyre është vetëm dëshira, por dhe detyrimi ynë kushtetues që ta kërkojmë vimësisht nga qeveria dhe institucionet e Serbisë. Ne duam që shqiptarët e Luginës Preshevës të gëzojnë të gjithë vëmendjen e Beogradit zyrtar për përfaqësimin e tyre të merituar në strukturat vendore dhe qendrore, por edhe për zhvillimin ekonomik dhe social të vendbanimeve të tyre. Besoj se autoritetet serbe dinë që shqiptarët e Luginës Preshevës përfshihen dhe inkurajojnë proceset integruese të Serbisë në Bashkimin Evropian. Jo vetëm si një mundësi modernizimi dhe europianizimi i Serbisë, por dhe si një rrugë e sigurt për të qënë shoqërisht barabart, si e për qënë pjesë e vendimarës qëndrore, veçanërisht kur bëtë fjalë për fatet e tyre. Modeli që ne e çmojmë dhe sugjerojmë që të shqyrtohet në të drejtim, është ai që gëzojnë tashmë patitat serbe në Kosovë,